Nita, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi me ardhe jo. Shumë faleminderit. Sarand më kujtove, do me thonë, po du me nda një storje me shikus profilin ose storjen e parë në televizion ma ka bo Saranda. 2009. Ka qenë tepër mati edhe unë jem konë tepër smut, nuk e dja po të kujtot. E kom pas një varë këtu shumë të çuditshme në fytyrë, më pa të bo. Edhe që Saranda nuk u dorëzu, do me thonë, e kanë bo një fardoj... Po, një profil general... Po, kitu e mshef, jo me gitare, po patarë Saranda në shpet dhe ma ka bo kështu një profil jashtëzakonisht bukur. Edhe unë prej asaj kohë e kom ditë që Nita është tamam një yll që ka me shkëlqy edhe ka me ndryshu çdo herë, edhe Nit jam shumë krenare që kem rri me realizu kreto ëndrat tua. Sa interesant është për juve që njeni shumë vite edhe rrugtimi që shi bën një dallimën, aden... Po, kemi kalu në për sfida ndryshme, për ripeci ndryshme, plus ajo kohë ka qenë për rrjetet sociale, kemi funksionu vetëm me media tradicionale, po Nita ka qenë shumë stoike në ato që ka dasht, po mu shumë më ka pas la përshtypje për kraja nanës tane, kështu që gjithë e përmeni. Edhe ajo ka qenë, Nita ka me mri, Nita ka me bo, Nita kështu. Bravo. Të dytë, po mami është ma e flaktë. Po të dytë, ama mami ka qenë ashtu. Asë një herë, kështu e përshëndese, është të në aksyr më ka